Si çdo vit edhe këtë 5 maj në Shkodër u zhvillua ceremonia përkujtimore në nderim të dëshmorëve të Adheut. Aktiviteti u mbajt pranë varrezave të dëshmorëve dhe përfshiu vendosjen e kurorave me lule dhe omazhe nga pjesëmarrësit. Të pranishëm ishin përfaqësues të pushtetit vendor, anëtar të shoqatës së veteranëve të luftës, si dhe familjarë të dëshmorëve. Nga të pranishmit, 5 maj u vlerësua si një ditë nderimi, kujtese dhe reflektimi për sakrificën e atyre që dhanë jetën për Adheun. Jemi mbledhur sot në këtë ditë simbol të 5 majit, që u la me gjakun e derdhur të 28.000 dëshmorëve të Adheut për të përullur në këtë vend ku prejnë eshtrat e dëshmorëve dhe herojve, dhe jemi unanimisht të vendosur të mbrojmë e nderojmë Qemal Stafën, i cili ra heroikisht në 5 maj të vitit 1942, datë e cila u vullos historikisht si dita e dëshmorëve. Vetmohimi i heroit të popullit Qemal Stafa këtu në Shkodër, ku ai jetoi dhe u shkollua, e njohin rrugët dhe gurët e qytetit. Ne pasardhësit tanë, për herë do të jemi në mbrojtje të vlerave të lançit, të gjakut të dëshmorëve dhe sakrificave që ata dhanë për çlirimin e vendit dhe fitoren mbi nazifashizmin dhe bashkëpunëtorët e tyre. Në nëntor të këtij viti, në Kongresin e 8 të Organizatës Kombëtare për Dëshmorët e Adheut, vendosëm një zëri të mbajmë 1 minutë heshtje në çdo 5 maj. Ndaj juftoj të rrim 1 minutë heshtje. Çdo kom i emancipum e ka një ditë reflektimi për ato kontributor që janë temeli i shoqënisë edhe i shtetit edhe i popullit tonë. Na e kena obligim edhe vim që t'i kujtojmë e t'i nderojmë. Me u thonë edhe atyre që janë mas nesh, që një këto sa kena sot Shqipnia, 28.000 kilometër, Kosova, si edhe Kosova e feston ditën e 5 majit, si dita dëshmorëve të komit edhe të Adheut. Nuk ka kënë si është sot. Ka kënë më ndryshe. Edhe i kaq sa kena, një kaq sa jena, baza temeli, është lufta përpjekja panda me popullit shqiptar, për mveçi, për me pas shtetin e vetë, me pas komin e afirmum të Në këtë ceremoni përkujtimore nuk munguan simbolet e komunizmit, si ylli, kuq dhe nderimit me grusht nga anëtarët e Partisë Komuniste.